Mirëmbrëma. Emisioni sot më do ndahet në dy korpuse kryesore. Në dy pjesët e para të emisionit neve do transmetojmë një dokumentar grek, pjesën e shkurtër të një prodhimi të televizionit Sky të vitit 2011. Dokumentari quhet Mitat Kombëtare. Është një shikim ndryshe i historisë greke, i zhveshur nga gjitha mitat e saja, të cilat neve jemi mësuar të dëgjojmë vazhdimisht, jo vetëm në jetën e përditshme, por edhe nga politika dhe diplomacia. A janë grekrit vazhdusit e helenve të dikurshëm? Apo invazionet bulgare, proto-bulgare, gote, vizigote, normanët, kryqëzatat, otomanët, bën që kjo popullsi të përzihej? A janë grekrit e sotëm vazhdusit të atyre të dikurshëm, apo kjo është vetëm një mit? Këtë e trajton dokumentari, por ne do ta trajtojmë edhe me profesor Pëllum Gjufin në studio, pikërisht në korpusin e dytë në dy pjesët e fundit të emisionit. Aty do flasim jo vetëm për mitet greke, por edhe për ato mitet të cilat kanë zhbërë shqiptarët që kanë banuar në ato troje. Do flasim për vazhdimësinë e tyre historike. Dhe mbi të gjitha, do flasim edhe për librin e tia, Arborit e Jonit, i cili është një libër i cili trajton nga, me materiale, nga arkivat veneciane, të pahapura ndonjëherë, gjithë historinë shqiptare. Trajton pikërisht atë pjesë që na akuzoi neve që na mungon në letrat e shkruara. Historia jone mes jetës. Jo, nuk është e vërtet që historia jone mes jetës nuk është e dokumentuar. Është e dokumentuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Duhen vetëm njerëz të aftë që ta zbulojnë këtë. Duhen vetëm njerëz të aftë që të shkojnë në arkiva dhe të gjejnë letrat se ku flitet për historinë e arbërve, pasardhës të cilëve jemi ne shqiptarët. Ndjekim dokumentarin dhe pastaj do kthehemi në një bisedë me profesor Pëllum Gjufin për të folur për gjithë gamën e historisë shqiptare të mesjetës dhe të historisë shqiptare të ditëve të sotme, e cila po ndikohet shumë nga mesjeta. Pas pak. Në 27 shtator të 1831, Ioannis Kapodistria vritet në një nga rrugët kryesore të Nafplio. Vendi zhytet në një cikël të ri luftrash civile. Shumë shpejt bëhet e qartë se përpjekjet e kryeqeveritarit të parë grek për formimin e një shteti të ri, të fuqishëm, të pavarur, do të bie në humner. Grekët nuk mund të qeverisin vendin e tyre. Të ngulitur në periudhën e perandorisë osmane, ata nuk mund të shohin përpara. Përpiqen të mbajnë privilegjet që gëzonin deri tani dhe i kundërvihen çdo përpjekje për të formuar një shtet të ri drejtësie. Por qeveritë europiane i kanë marrë vendimet e tyre në lidhje me të ardhmen e vendit. E vetmja zgjidhje është të gjejnë një udhëheqës dhe një ideologji që të bashkojë grekët. Ka ardhur ora të formojnë mbretërinë e Greqisë.
Në 1832-shin, kurora greke nuk është një medalje për të patur zili. Bëhet fjalë për një pjesë të territorit grek të shkatëruar nga lufta dhe përplasjet civile. Megjithatë, mbretëria greke ushtron një tërheqje të çuditshme për qeveritarët europian. Nuk është vetëm sfida për të krijuar një shtet të ri, është edhe entuziazmi për shoqatat që lidhin shtetin e ri me Greqinë e lashtë. Me din arhia Elada. Entuziazmin për rilindjen e shtetit grek e shfaq edhe një pro-grek i flakt, monarku i Bavarisë, Ludoviku i parë. Ludoviku e ka mbështetur me zjarr kryengritjen greke dhe zgjedhja e djalit të tij 17 vjeçarit Otto si kryeministri i parë i shtetit grek nuk është e rastësishme. Ludoviku e adhuronte Greqinë e lashtë. Në kohën që lordi anglez Helgin heq mërmerin nga Parthenon, Ludoviku skicon dhe ndërton një kopje të tij në zemër të Bavarisë. Një ndër planet e Ludovikut është ta kthej Mynihun në Athinën e Bavarisë. Në shkollat e mini shtetit, mësimi i greqishtes së lashtë është i detyrueshëm. Deri në 1830-ën, Bavaria është bërë zemra e grekofilisë dhe Mynihu ngjan më shumë me një qytet grek sesa vet Athina. Piktorët bavarez të shtyrë nga Ludoviku udhëtojnë në Greqi, frymëzohen nga e kaluara klasike dhe e pasqyrojnë atë sipas prirjeve romantike të kohës. Njërit prej piktorëve, Peter von Hess, Ludoviku do t'i ngarkonte një detyrë më të veçantë. Të pasqyrojë heroin të 1821-shit. Janë deri më sot pikturat më të njohura të kryengritjes greke. Është një avantazh tepër i madh për Greqinë të ketë miq në të gjithë botën, të cilët mendojnë se Greqia është një vend i veçantë. Qindra vende të vogla do të donin të kishin të njëjtën dashuri dhe njohje të menjëhershme. Nga viti 1830, Greqia është i pari komb, shteti bavarur në Europë dhe besoj se këtë nuk do të kishin arritur kryengritësit grek nëse nuk do të kishin atë që quhet yll. Por çfarë është ky yll? Është qytetërimi i lashtë grek, sepse në sytë atëhershme të një Evrope tepër konservatore, të qeverive monarke të kohës, liria e Greqisë është rilindje një qytetërimi të lashtë që të gjithë e respektojmë. Në mëngjesin e 6 shkurtit të 1833-shit, 17 vjeçari Otto zbarkon në Nafplio. Vitin që vjen, drejtohet për në kryeqytetin e ri të Greqisë, Athinën. Mbreti i ri i Greqisë nuk ka ardhur vetëm. Ardhja e tij shoqërohet me hua të shumta financiare dhe një trup ushtarake prej 3500 oficerësh, të cilët do të vendosin modelin administrativ bavarez në Greqi. Puna e tyre nuk ka të bëjë vetëm me organizimin e shtetit grek dhe të ushtrisë. Nga copat e ndara të tokës greke, bavarezët duhet të formojnë një pjesë të bashkuar me identitet të përbashkët dhe harmoni kombëtare. Όταν δημιουργείται το κράτος, που παραλαμβάνει μια κοινωνία πολυδιασπασμένη,
Kur formohet një shtet që merr në dorëzim një shoqëri të shumë coptuar dhe që për më tepër shkatërohet ekonomikisht nga kryengritjet për arsye të mosmarrveshjeve politike, një nga përparësitë është jo vetëm vendosja e rendit dhe ligjit, por edhe krijimi një identiteti të përbashkët që do të bashkonte shoqërinë dhe do ta kthente nga një popullsim me një identitet tradicional në një kom të moderuar. Me την δική του παραδοσιακή ταυτότητα σε ένα μοντέρνο έθνος. Zgjedhja e Athinës si kryeqyteti i ri i mbretërisë greke bëhet për arsye të qarta. Greqia e lashtë do të jetë pika referuese për riorganizimin e shtetit të ri. Τη στιγμή που κατάφερε ο Λούτβιχ, ο πατέρας του Όθωνος, nga momenti që Ludoviku, baba i Otos, arrit të vërë në front djalin e vet, në atë vend që quhej Hellas, jo Greqi, zbuluan edhe Athinën, dhe duhet patjetër që Oto të ishte mbret në Athinë. Në vitet e mëparshme, bavarezët u munduan të zhduknin çdo gjë që të kujtonte të kaluarën e afërt otomane të Athinës dhe restauruan monumentet e lashta të qytetit. Kryeqyteti i Greqisë rindërtohet sipas modelit të Munihut. Përparësia e shtetit të ri është konfirmimi i preardhjes greke. Sa po Oto vë këmbën në Greqi, gjëja e parë që bën është ndryshimi i monedës. Rikthen pas 2000 vjetësh edhe rahmin dhe heq monedën e Kapodistrias, fisnikun, me kuptim më pak simbolik. Rrugë dhe lagjet të Athinës marrin emra filozofësh të lashtë, emra heronjsh dhe dramaturgësh antik. Çdo gjë që të kujton Greqinë e lashtë bëhet simboli i shtetit të ri. Vetë Greqia bëhet filo-helene, dhe kështu kemi përpjekjet e vazhdueshme në shekullin e 19 për të vënë në duke Akropolin dhe Parthenon. Rrugët e Athinës marrin emrat të heronjve dhe perëndive të lashta greke, rikthehet dramia dhe njerëzit fillojnë të flasin katharevusa, greqishten zyrtare të shekullit të 19. Φυσικά και οι Βαβαροί τότε μιλούσαν μεν ελληνικά, αλλά τι ελληνικά. Sigurisht edhe bavarezët e flisnin greqishten zyrtare të kohës, por e flisnin aq me pasion, sa që mendonin se po flisnin greqishten e lashtë. Αυτό το ιδιολόγημα της αρχαίας γλώσσας. Ky idealizëm i gjuhës së lashtë u bë bazë për zhvillimin intelektual të Greqisë, fatkeqësisht ose fatmirësisht. Sepse pak të bashkime ende sot do të flisnim gjuhën arvanitase. Që simara tha milusa me akoma arvanitika. So it was an antiquarianism. Ishte një përmbytje me element antik dhe një përpjekje që nëpërmjet grekëve të lashtë të bashkojë vendi i cili është i përçarë përpara revolucionit. Por bashkëpunimi në mbretërinë greke nuk është një çështje e thjeshtë. Grekët janë përfshirë në luftra civile të një pasnjëshme dhe udhëheqësit e revolucionit e kanë tepër të vështirë të ekzistojnë bashkë në skenën politike. Bashkimi kombëtar mund të kultivohet vetëm në sferën e fantazisë me rithurjen e historisë. Bavarezët as më pak e as më shumë duhet të krijojnë një legjendë të kombit grek për të gjithë shtetasit e mbretërisë. Πώς θα δημιουργείται αυτή η ταυτότητα στην περίπτωση της Ελλάδος. Βεβαίως με αναγωγή στην ιστορία. Si do të formohet ky identitet në rastin e Greqisë, sigurisht me reduktim të historisë. Πολλές φορές αυτό έχει ονομαστεί... Që të bëhet ky reduktim në histori, disa herë duhet të fshihen faktet. Në shumë raste kjo është quajtur legjendë kombëtare. Këto reduktime janë kapur jo dhe aq shpesh në Greqi se sa Myni, e cila ishte një mbretëri neoklasike në mësundimin e filogrekut Ludovik, baba i Otos, i cili zbukuroi kryeqytetin e tij me ndërtesa neoklasike.
Një nga këto ndërtesa është Propilea e Mynihut. Këtu, në zemër të kryeqytetit Bavarez, Ludoviku ndërton një monument mbreslënës në përkujtim të revolucionit grek. Me gërma të mëdha greke shkruhen emrat e të gjithë atyre që luajtën në rolin kryesor në vitin 1821. Dhe këtu shkruhen, ngjitur njëri me tjetrin, emrat e të gjithë atyre që luajtën role të rëndësishme në konfliktet ideologjike, shoqërore dhe politike për çlirimin e Greqisë. Këtu shohim përkrah njëri tjetrit, Riga Afereon dhe Patriarkun Grigori, edhe pse në të vërtetë ishin kundërshtar ideologjik. Shohim Jani Kapodistrian dhe Adamantio Korain, shohim heronjë të revolucionit të cilët shumëherë luftuan me njëri tjetrin, e megjithatë janë figura të vërteta historike ose udhëheqës të revolucionit për çlirim. Pavarësisht nga miqësia apo përplasjet për vdekje, të gjithë emrat e heronjve të revolucionit përkujtohen me të njëjtën mënyrë si një trup i vetëm. Monumenti Bavarez tregon në mënyrë të qartë rolin me të cilin duhet të shkruhet historia e revolucionit të 1821-shit. Kjo është ajo që quhet legjenda e 1821-shit. Do të thotë që një popull mund të rilind përtej mizerisë së tij, përtej dinakarisë së tij, përtej luftës për të mbijetuar, përtej grupeve që bënin mëkatar të ndryshëm dhe mbijetonin duke dhënë një shembull mallështie. Kjo është legjenda e 1821-shit, e cila bazohet diku. Është një legjendë vërtet. Gjithsesi të gjitha legjendat e kanë një bazë, nuk janë të rastishme. Kështu formohet baza për bashkimin e kombit grek dhe bashkimin e ideologjisë, e cila është e nevojshme nga ana shoqërore. Shoqëritë kërkojnë këto përpunime për thjeshtime. Sigurisht që mund të kemi një mërzitje të historiale. Por nga ana tjetër, ato mbjellin ndjenjën e bashkimit në popull dhe japin emocionet e duhura për të bërë të mundur mbijetesën e shoqërisë. Që të shmangë trazirat dhe shpërbërjen, mbretëria sapo formuar e Greqisë kërkon disa mjete të fuqishme për bashkim. Një nga këto është kisha ortodokse. Identiteti krishter vazhdon të bashkojë Rumelin dhe Peloponezin më shumë se adhurimi i lashtësisë. Në vitin 1833, Bavarezët bëjnë të mundur formimin e kishës autoqefale dhe vënë në shërbim të kurorës mbretërore. Kështu fillon një thjeshtëzim i domosdoshëm i historisë rreth rolit të kishës ortodokse të revolucionit 1821. Mundohet të jepet përparësi një ideje sipas së cilës paria kishtare ishte një zëri pro-revolucionit dhe ato pak herë që nuk e mbështeti kryengritjen kundër otomanëve e bëri për arsye taktike. Grigorios V, όταν αποκήρυξε την επανάσταση και αναθεμάτισε τον Αλέξανδρο Ιψηλάντη. Grigori V, kur hoqi dorë nga revolucioni dhe mallkoi Aleksandër Ispilantin, nuk e bëri për t'i hedhur hisyre, si që thanë disa. As pak, ishte në ideologjinë e kishës të mallkoi veprime rrënjësisht të dhunshme. Por duke mallkuar revolucionin, nuk e shpëtoi dot jetën e vet. Dhe ky ishte gabimi fatal i otomanëve, të cilët nuk e kuptonin se duke goditur parinë e kishës, detyruan të tjerë të marrin pjesë në revolucion. Kisha jon ishte një ruajtës i vërtet i thesarit kombëtar dhe punishte heronjsh brenda së cilës në epoka të errëta të skllavërisë rindizej zjarri idealeve kombëtare dhe ruhet mesha për ringjalljen e atë dhellë. Το ελληνικό κράτος όταν πια πάντρεψε την εκκλησία με τον εθνικισμό. Shteti grek, kur bashkoi kishën me revolucionin, nacionalizmi modern, përpunoi dhe legjendat e nevojshme.
Ακόμα του τι άνοιξε, ραγιάδες, ραγιάδες. Legjenda më e njohur është shkolla e fshet, sikur prifterin të rrezikuan kur ndihmuan fëmijët të mësonin gjuhën. Dhe kjo bëi fshehurazi sepse turqit e kishin ndaluar. Piktura e famshme e Nikola Gizit, Shkolla e fshet, u piktura në vitin 1886. Gizi i përket shkollës së Mënihut, e cila vazhdon traditën filogreke të piktorëve bavarez, duke pasqyruar momente dhe pamje të revolucionit grek. Forca e portretit ndodhet në realizimin dhe atmosferën imponuese të saj. Por edhe kjo pamje është krejtësisht e sajuar. Kështu fëmijët e mi, edhe ju filizat e rinë duhet të luftoni me gjithë shpirt që të bëhet përsëri Greqia jonë e lirë. To kryfo shkollo ine dimiuri me tu Eliniku Kratus, me ta. Shkolla e fshet është krijesë e shtetit grek. Më vonë, përse? Për të forcuar, për t'i dhënë një vend të veçantë fes dhe mënyrës se si mësohet feja në shkollë. Feja nuk beson në gjërat e kësaj bote, përgatit krishter të mirë për botën tjetër. Kodi fetar nuk përfshin revolucionin. Revolucioni është një gjë e keqe. Nuk është në dëshirën e Zotit të ngrihesh dhe të shkaktosh trazira. Po kur u formua shteti grek që ishte produkt i një revolucioni, duhet të vendosë edhe kishën si pjesë të revolucionit. Sigurisht, ekzistonin prifterin revolucionar, por nuk ishte kjo pozita zyrtare e kishës. Nuk besoj se turqve u interesonte nëse kristianët flisin gjuhën greke apo slave. U interesonte që besimtarët e tyre të flisin gjuhën e islamit. Se që bënin kristianët, asi u interesonte fare. Nuk besoj se u interesonte. Gjithë të tjerat janë prava. E vërteta është se në kohën e sundimit otoman, kisha luajti një rol vendimtar në mësimin e gjuhës greke, duke kontribuar kështu në shpëtimin e brezit. Megjithatë, 100 vjet para revolucionit, një shtres qytetare e mesme kërkon të ketë të drejta në kulturimin e vetë. Kërkon një mënyrë edukimi më modern dhe përdorimin e gjuhës, filozofisë dhe shkencës së lashtë greke. Gjithnjëherë më tepër në komunitetet greke hapin dhe funksionojnë lirisht shkollat e tyre. O diafotismos anaptisete se estjes pedias endos. Rilindja zhvillohet në qendrat e arsimit brenda territorit otoman në qytetet të mëdha, aty ku grekët tradicionalisht kishin shkollat e tyre. Janina është ndër qendrat kryesore, Zmirni, Izmir, Kydonies, më vonë, Stamboli, ndonjëherë qendrat e arsimit në Peloponez, ku arsimohen fëmijët dhe mësuesit që transformohen pastaj në të gjithë qytetet dhe shkollat e Greqisë. Πόλεις και τις σχολές της Ελλάδος. Έτσι ο διαφωτισμός γίνεται. Με ριλίνδια δότ προμόσεν τη γίθα ντρουσίμες σοκερόρε δε ιντελεκτουάλε, τα τσίλα τ' δότ ντρετόιν βέντιν ρεβολουτσιόνιν γρέκ. Είναι μια διαφορετική αλλαγή που καταλήγει εν τέλει στην ελληνική επανάσταση. Shtatë vjet pas fillimit të revolucionit, kryeministri Jani Kapodistria u pyet nga kryeministrat e fuqive të mëdha për numrin e popullsisë turke në Peloponez. Kapodistria dha dy numra, për para vitit 1821, 42.750 persona, pas vitit 1821, asnjë. Është një e vërtet tepër e vështirë për t'u besuar sot që Greqia dikur strehonte një numër kaq të madh turqish.
jetonin në komunitetet të vogla të shpërndara në të gjithë territorin grek, bujq, tregtar, nënpunës shtetëror dhe familjet e tyre nuk njihnin tjetër atdhe për qindra vite me radhë. Pas pranverës së vitit 1821, gjurmët e tyre zhduken. Dhjetra mijëra turq, burra, gra, fëmijë vriten brenda disa javëve. Masakrat janë padyshim një pjesë e pandare e revolucionit grek. Dhe në këtë pik, takojmë një tjetër legend për revolucionin e 1821-shit. Që masakrat kundër të pambrojturve ishin vepra të një anshme turke. Legjendat më të shumë të thure në përshkolla, dhe nga njëra anë është e kuptueshme. Si mund t'i thuash një fëmije që stërgjyshi i ti i vriste turq, i coptonte dhe i hithte në pus kur hynte në qytet dhe u vidhte gjithçka kishin? Po t'ia thuash një fëmije do shokohet, do thot, atëherë pse jemi ne më të mirë se ata? Ku ndryshojmë? E përsia jon morale ku qëndron? Well, certainly in Western Europe in the previous century, the great wars of religion. Në Europën perëndimore, shekullin e kaluar në luftrat e mëdha fetare, ndodhte pikërisht e njëjta gjë. Kushdo që rezistonte, vritej. Nuk ishin vrasje të rastësishme fqinjësh që të vjedhnin shtëpitë e tyre. Ishte një politik. Ortodoksët grek donin të ndiqnin muslimanët dhe sunduesit musliman konsideronin se grekët ishin rebeluar, nuk kishin më të drejta. Kështu ne shikojmë shembuj të kësaj politike në Tripolica dhe në Kios. Kios u bë shembull i tragjedisë së Sfarosjes. Për të gjithë të huajt u bë një pikë referimi. Για τους ξένους όλους έγινε ένας σταθμός. Kios u bë shumë i njohur edhe pse ka qytete të tjera ku u bën masakra. Ajo e Kios u bë e njohur në gjithë botën. Among the records kemi raporte të ambasadorëve të huaj që u thonë otomanëve, nuk mund të vazhdoni të masakroni njerëz. Dhe ata përgjigjen, duhet të na lini. Kjo është perandoria jonë dhe këto janë zakonet e fesë sonë. Dhuna është mënyrë jetese e kohës, që të mbijetonin njerëzit, që të sundonin, përdornin dhunën. Kur hynin në një qytet dhe therrnin popullsin, nuk ishte e çuditshme, ndërsa tani të gjithë ngelen të shtangu. U bën në Tripoli ka të tilla shfarosje? Sigurisht u bën të tilla shfarosje në Tripoli ka dhe turqit bën në vendet të tjera. Nga të gjitha shfarosjet e popullsisë të pambrojtur muslimane, sipas dokumentave, ajo e Tripolicas është më shtazoria. Kur grekët armatosur e pushtojnë qytetin, atje kishte më shumë se 35.000 turq. Shfarosja që do të ndjek më pas, pasqyrohet me hollësi në himnin për liri të Dionisi Solomou, poezia e të cilit do të përdoret 40 vjet më vonë si himn kombëtar i Greqisë. Shumica e njerëzve njohin vetëm dy vargje nga 150 që ka poezia Solomonit. Por po të lexojmë diçka më tepër se ato dy vargje, do të zbulojmë se himni ynë kombëtar nuk është vetëm një himn për lirinë.
Shiko duar të dëshpëruara si korin jetë, dhe si bien të coptuara koka, duar dhe këmbë. Dhe gjerdane dhe shpata me trush përndarë gjithandej, dhe qarjet në përkafka dhe zorët gjith latar, kujdes, nuk bën asnjë në therje, shkojnë të gjith për para. O mjaft, më mjaft, sa do të zgjasin këto vrasje? Himni ynë kombëtar përveç himnit për liri është edhe një pasqyrim i dhunës së revolucionit. Besoj se Solomoni është shumë herë më pak naiv se sa besohet në përgjithësi. Nëse dikush do të lexoj vargjet e himnit të lirisë, dëshmon në mënyrë poetike dhe realiste të vërtetën e asaj kohe. Revolucioni 21-shit, si të gjitha kryengritjet e armatosura, është një histori e përgjakur. Shfarrosje dhe hakmarje, epidemi dhe uri, luftra civile dhe vrasje, plaçkitje, refugjat dhe sklavëri. Të gjitha këto përshkruajnë një realitet të cilin edhe grekët edhe turqit duan të harrojnë. Qeveria e re greke duhet të ngrihet nga gërmadhat dhe që të bëjë këtë, duhet të fshijë një pjesë të së kaluarës aq të trazuar. Me ideologjin bazë adetarizmin, si pas modelit bavarez, përparësia e qeverisë greke është të fshihet e kaluar otomane e Greqisë. Në vend të saj, do të sundoj trashëgimia e lavdishme dhe optimiste e lashtësisë. Në Athinë, ashtu si dhe në çdo cep të Greqisë, shikojmë mbeturinat e një bote e cila duket të jetë shpëndarë në qindra pjesë, papritur dhe në mënyrë tepër të dhunshme. Të gjitha gjurmët e një historie qindra vjeçare janë zhdukur. Një ditë kur po shëtisja në për Athinë, të shikoja monumentet e lashta, u drejtoa për tek tregu i lashtë dhe vura re një xhami. Fillova të mendoj, sa gjëra dim për Athinën nga ajo periudhë. Nuk e di nëse e keni vënë re që Akropoli është pastruar nga shumë të dhëna dhe duhen një urit e një specialisti që të mësojmë se çfarë është hequr. If you see the old pictures of Athens, for example, there's a Muslim graveyard. Në qoftë se shohim pikturat e vjetra të Athinës, ekziston një varrezë myslimane, atje ku tani është garazhi i Akropolit. Nuk u zhduken vetëm njerëzit, por u zhduken edhe monumentet që dëshmonin prezencën e tyre. Në Athinë, për shembull, kishte shumë xhami dhe minaret, por sot është shumë e vështirë të gjesh gjurmët e tyre. Kishte edhe një fshat aty lart, të periudhës së fundit otomane, me shtëpi tradicionale, të cilat i shikojmë vetëm në pikturat e vjetra, si dhe në muret me frëngjisht që u ndërtuan nga kryqëzatat rreth Akropolit. Shteti grek e bazon të gjithë filozofinë dhe arsimin e tij në një mospranim të plot të kaluarës otomane. Do më thënë është haruar çdo gjë që ka lidhje me të kaluarën tonë otomane. Në qoftë se është e mundur të mos na kujtojë asgjë sundimin turk, ky është qëllimi. Këtë e bëjnë të gjithë popujt e rinj. Të gjithë, mohojnë një të kaluar dhe krijojnë një të re e cila bazohet në një të kaluar më të largët, e cila lind përsëri dhe kështu kemi rilindjen. So what would Greece be like? It should be the image of the West,
Por si do të jetë Greqia e re? Duhet t'i afrohet imagjinatës që ka perëndimin për të. Ky është portreti që duhet krijojmë. Në qoftë se duhet të rilindim Greqinë si një vend me rëndësi, duhet të ndërtohet sipas madhështisë së periudhës klasike. Kështu që në qoftë se rindërton Athinën, do të ndërtosh një universitet neoklasik, një pallat neoklasik e tjerë. The modern Greek state deliberately builds this story. Shteti bashkëkohor grek krijon qëllimisht historinë e tij. Është një histori pro-greke që shkon përshtat me luftën për pavarësi. Kështu bëhet legjendë. Nuk besoj se është thjesht një problem grek, sepse u krijua kryesisht nga historian perëndimor. Është një problem europian që lindi dhe nga nevoja e krijimit të një legjende për periardhjen e Europës. Edhe Greqia e kishte rolin e saj. Και η μεγάλη παρεξήγηση βέβαια άρχισε με την Μπαβαροκρατία. Ke shkuptimi i madh sigurisht filloi me sundimin bavarez, kur zbritën gjermanët, gjetën një vend që nuk funksiononte dot me asnjë mënyrë. Gjetën varfëri dhe mizeri të frikshme dhe thonin, si mund të quash një lypës të varfër e të mirë që gjendej në rrugët e Athinës asaj kohe, dhe me qëra fjala fliste gjuhën arvanitase, ta quash Helen. Nuk ka asnjë lidhje. Pastaj u kthye në Gjermani dhe than, atje poshtë, në Greqi, nuk mund të bëjmë asgjë, nuk mund të shpëtohet ai vend, dhe se grekët e sotëm nuk kanë asnjë lidhje me grekët e lashtë. Në kohën kur mbretëria e Greqisë mundohet të mëkëmbet, një historian bavarez, Falmerajeri, sjell në tavolinë një teori të re me qëllime dhe pikpamje të cilat drejtohen kundër monarkisë së vendit të tij. Qëllimi i tij, të poshtrojë filogrekët e pamas të monarkisë së vendit të tij. Falmerajeri pretendon se grekët e sotëm si racë nuk kanë asnjë lidhje me grekët e lashtë. Natyrisht që teoria e tij sjell panik në mbretërinë e Greqisë. Jo sepse nuk pranon kundërshtimet serioze të historianëve, por sepse saboton afirmimin e një legjende tepër të volitshme për regjimin e monarkisë dhe të shtetasve të tij. Falmerajeri duket se u nervozua nga lulëzimi i filogrekëve në Bavari dhe vendosi të sjellë prova që këto legjenda ishin të re. Falmerajeri solli në skenë historinë ndërmjetshme nga periudha e sundimit romak në Greqinë e Lashtë deri tek pushtimet slave të shekullit të 6 dhe arritjen e shqiptarëve në veri në shekullin e 14. Τον Αλβανών πάλι στο Μωρία στο 14ο αιώνα. Άρα σύμφωνα με το Pra sipas Falmerajerit, zinxhiri që lidh grekët e lashtë me grekët e sotëm nuk ekziston, është shkëputur dhe jo vetëm një herë, por tre herë. Do me thënë, Falmerajeri është armiku më i madh i grekëve, antigreku më i madh për Greqinë. Teoria e Falmerajerit vën në dyshim lidhjen e Greqisë së sotme me Greqinë e Lashtë, vazhdimin e helenizmit si komb. Në këtë moment hyn në skenë dy emra të mëdhenj të historisë greke. Bizantologu dhe folkloristi Spiridon Zabeli dhe historian Kostandiono Paparigopoulos. Si pas shkrimeve të këtyre dy njerëzve, duke filluar nga 10 vjeçari i 1850-ës dhe më pas formohet një vazhdim i helenizimit. Shikoni, ashtu si që pretendon edhe Paparigopoulos, nuk ka një mos vazhdim në histori. Ajo paraqitet me ndryshime periodike dhe tranzicione. Ekzistojnë periudha tranzicioni dhe periudha të palëvizshme. Me të ndropo afto, ta rigmata,
Në këtë mënyrë çarja që kishte gjetur Falmerajeri dhe ngulte këmbë në tokë bën hallkat lidhse, sepse sipas Paparigopoulos dhe Zabelit, gjendja e një kombi rilinde ndryshuar, por është e njëjta. Grindjet e historianëve bashkohor nuk janë vetëm teza teorike rreth ideologjisë për problemet e historisë. Vënë në dukje edhe një problem patetik të cilin mbretëria greke duhet ta zgjidhë më njëherë: integrimin e një populli tepër të përzier në një kombë të bashkuar. Bëhet fjalë për banorët e kombësisë shqiptare, të quajturit Arvanitas, të cilët kishin dhënë një kontribut tepër të çmuar në sukseset ushtarake gjatë luftës për pavarësi. I Arvanites korizhënde se dy kategorisë, tush kristianus ortodoks Arvanites. Arvanitasit ndahen në dy grupe, Arvanitasit ortodoks dhe Arvanitasit musliman, të cilët i quajnë zakonisht turko-shqiptar. Arvanitasit ortodoks ishin ndërudhëheqësit më të rëndësishëm të luftës së 1821-shit, për shembull Suljotët. Në të njëjtën mënyrë, Arvanitas tepër të Zotë në det, ishin ata të ishullit të Hidrës dhe Specës. Që ishin Suljotët e tokës, ata ishin në det. Njerëzit në atë kohë kishin një uri të mëdha. Marko Bocari, në atë kohë bëri një fjalor të gjuhës greke dhe shqiptare, i cili është një fjalor tepër interesant. Duket qartë që ka njohje të dyja gjuhët, dhe do të shtoja se dinte edhe turqisht mjaftueshëm të komunikoj, pra tre gjuhë i dinte, Kolokotroni gjithashtu. Është tepër e vështirë të flasim për grek të pastër në një perandori shumë komshe, ashtu siç nuk mund të flasim për shqiptar të pastër, turq të pastër e tjerë. Në mënyrë karakteristike, Papa Rigolopoulos në një moment detyrohet të flasë për shqiptarët dhe grekët dhe i gjen tepër të natyrshme që ata, Arvanitasit, duke qenë të krishterë, të jenë kandidatët më të mirë për integrim në kombin grek. Flet për kombinim ideal të cilësive greke dhe shqiptare, duke thënë se ndërsa cilësit greke kanë përsinë intelektuale, një fisnikëri kulturore, cilësit shqiptare sjellin në racën greke gjallëri, vrull, trimëri dhe bashkimi këtyre dy të dhënave afirmojnë Greqinë moderne. Arvanitasit u shkrin në shoqërinë greke dhe u bën më grek se vetë grekrit në një farë mënyre. Ndoshta rolin vendimtar në krijimin e një identiteti të ri kombëtar e luajti gjuha. Greqishtja nuk ishte vetëm gjuha e ortodoksisë dhe e tregtisë. Ajo ishte gjuha që kishte sjell idetë e iluminizmit dhe të revolucionit francez dhe të pavarësisë. Këtë e ka kuptuar edhe Kapodistria në vitet e para heroike, kur mundohet të hedhi themelet e një shteti të ri. Hapja e shkollave dhe universitetit të parë në Greqinë e shkatruar të asaj kohe kanë në rëndësi vendimtare. Gjuha greke dhe arsimi janë të vetmet që mund të bashkojnë komunitetet e copëzuara në një kombë. Arsimi grek ishte fillimi i forcës së madhe të shtetit grek, pushtuesi i vërtetë është shkolla greke. Kush është ajo që identifikon kombësinë e një populli? Kultura e tij. Çfarë është kultura? Gjuha. Gjuha dhe çfarë sjell ajo në kulturën ekzistuese? Porta është e hapur. Grekët janë të gjithë ata që marrin pjesë në sistemin arsimor të saj sipas konceptit të Isokratit, i cili është një koncept i hapur i nacionalizmit të shekullit të 19, i cili sigurisht ndryshon në shekullin e 20, por në shekullin e 19, si përgjigje në fiksimin biologjik të Falmerajerit, është teje për teje hapur. Kjo është më e bukura.
Shëmbull karakteristik është adoptimi i fustanellës. Fustanella është një veshje të cilën zakonisht në Ballkan e përdorin vetëm shqiptarët. Truprojat presidenciale përdorin sot si veshje karakteristike. Uniforma bazohet e fustanella, një veshje e pastër shqiptare. Në qoftë se doni të flasim me terminologji kombëtare, në kundërshtim me ata që mbështesin se nacionalizmi ka vetëm një llojshmërinë si qëllim, shikojmë që ka brenda tij të dhëna kompromisi që i lejojnë të ketë një elasticitet. Nevojitet një përkullshmëri, një popull duhet të përshtatet në një farë mënyre, të mos bëjë llogaritë sipas realitetit bashkëkohor. Dhe ndoshta kjo është ndërgjegja që mbizotron akoma edhe sot në Greqi, që është një popull i strelasht, por që ka patur shumë ndryshime dhe modifikime në rrugën e tij. Elasticiteti arriti në shkallë të tillë sa Rumei vendosi të quajë zyrtarisht jo vetëm familje e grekëve, pasardhës të lashtëve, por edhe grekë të sotëm. Do t'ju kujtoj disa fjalë të poetit Yorgos Seferi në dhënien e çmimit Nobel në Stockholm në dhjetor të vitit 1963. Seferi tha: "Nuk do të them që jemi i njëjti gjak me të lashtët, sepse urrej teori racore, por banojmë dhe jetojmë në të njëjtin vend, shikojmë të njëjtat male që mbarojnë mbi det." Alla katikume zume pandute sa afto ton dopo che vlepu me ta idje vunan ne telion sti thalasa. Nga viti 1821, na u desh pothuajse një shekull e gjysmë, dy lufta ballkanike dhe dy botërore, derisa të arrim si Seferi të risjellim identitetin grek në plan të parë ndërkombëtar me përkufizim bashkohor. Në qoftë se sot ka diçka që na bën krenar, është kjo: vendi ku ne jetojmë, historia jon, por edhe mundësia që sot kemi të vendosim për fatet tona aq sa mundemi. Këtë nuk do ta kishim pa revolucionin e 21-shit, pa luftrat, pa idet dhe pa legjendat që e shoqëruan gjithashtu. Mënyra se si e përdorim këtë liri duhet i shërbej patriotizmit ton dhe dashurisë për vendin ku jetojmë, që të nderojmë gjakun që u derdh drejtësisht dhe padrejtësisht për lindjen e Greqisë moderne. Rikthehemi në studio me profesor Pullum Gjuhin për të diskutuar edhe për ato që nuk thot dokumentari, megjithëse është një ndër dokumentarët më të guximshëm që unë kam parë rreth këndvështrimit të historisë greke e bërë nga vetë grekri, por edhe për të diskutuar pak për elementin shqiptar, për prezencën e elementit shqiptar në NATO, Troje, e cila ndërthuret edhe me politikën e ditës së sotme dhe për presionin që po ushtron Greqia ndaj
ndaj qeverisë shqiptare për sa i përket minoritetit të supozuar të saj në Himar dhe në tokat të temi jonike të Shqipërisë. Unë dua ta filloj profesor me një zonë të errët të historisë greke. Neve dim që princat shqiptar në mesjet luftuan kundra turku, disa bën paktet e tyre, disa ju bashkuan Skënderbeu dhe ju kundërvun turkut. Mirë po, me rëndin e Konstantinopolis, që ishte qëndra e fundit, le themi, e helenizmit, në një farë mënyre, me gjitha ta i thonin vetës roman, Greqia kontinentale, kjo Greqi që është sot Greqi, qa fati pati, qa mardhënje pati me Turqit? Greqia ishte një nga trevat e para, ashtu si që ishin edhe trevat shqiptare, të cilët u prek nga invazioni Osman, duke filluar që nga fillimi i shekullit të 15, fundi i shekullit të 14, inkursionet e para të këtyre akingjive që ishin repartet e kalorësve të shpejt, që vinin, shkatronin, zinin, zaptonin dhe plaçkistin tërhiqeshin, këto kanë ardhur që në vitet 1380, veçanërisht në zonën e Epirit, këta vinin nga Maqedonia që e vëndi ku ungritën bazat e para të Osmanve në Balkan, dhe prej andaj pasaj në Thesali, nga Thesalia në Epir dhe në Peloponez, u shfaqen edhe në Peloponez nga fillimi i shekullit të 15, derisa nga viti 1460, Peloponezi, po thuaj në tërësin e ti u pushtua nga Osmanët. Profesor, është një kuriozitet. A patën grekrit princa, si që patëm në shqiptarë, se neve përveç Skënderbeut, kishim rezistenca e të më pashme. Ishte princi Gjirokastrës, që rezistoj. Ishte Gjin Bue Shpata. Ishte Araniti, Gjinzën e Bishi, Matranga, të Muzakaj, deri Balshajt në veri. Kishte princa Arbër, shqiptarë, që rezistoj. A patën grekët të tilë? Grek të tjilë shkrijet, problemi i princërve, po themi, grek shkrijet me atët të historia e Greqis është me shkrijet me historinë e perandorisë Bizantine. E para sepse në qofë se Shqipëria u shkëpun nga Bizanti, duke që në vitin 1350, po themi në mes të shekullit të 14, Shqipëria u shkëpun nga perandoria Bizantine. Kishte një loj varësie formale, apo jo? Jo, u shkëput fare, praktikisht erdi perandoria sërbe Stefan Dushanit në këtë kon, mes të shekullit të 14, e cila pushtoj jo vetëm Shqipërin, po komplet Maqedonin dhe deri Epirin gjithashtu dhe deri në kufit e Peloponezit. Nga këj moment, Shqipëria shkëputet nga perandore Bizantine. Gje që nuk ndodhë për shëmull me trevat saktuarët greqish. Për shëmull në Peloponez, edhe në basë Stefan Dushanit, vazhduan të sundojnë disa princër, thoni ju, që i përkistin familjes perandorake Bizantine, Konstantinopolitane. Në qovë se kishim një perandor që ishte Konstantini, perandori fundit i Konstantinopolis, dy vlezrit e ti zotëronin në Peloponez, kishin të ndarë në dysh Peloponezin. Dhe akoma më përpara, po themi shekullin e 13, kur perandoria Bizantine ranën goditjen e Kryzatës 4, dhjën vitin 1204, trevat e Greqis u ndanë midis princërve, po princërve perëndimorë, princërve francez, italian, fiorentin, katalanës spanyol, të cilët zunë dukatin e Athinës, Selanikun e zunë gjithashtu, princër të tjerë, perëndimor, kështu që nuk ka pas një zhvillim të brëndshëm, klasa politike në Greqi, në mesjet, si thua, ka qenë imponuar e ardhur nga jashtë, o nga perandoria Bizantine, ose nga mbretërit, nga monarkitë perendimore, evropiane. Do me thënë, në një farë mënyre, Greqia ishte një vazhdim i Konstantinopolis, një vazhdim, letë themi, teritorial, po jo politik i Bizantit, nuk pati një mendim politik në Greqin. Jo, në Greqin absolutisht nuk ishte, Greqia mbaj si një nga rezervat kërësore të perandorisë Bizantine, duke pas parasysh që dhe gjua zyrtare perandorisë Bizantine, paktën duke filluar nga kohë Justinianit, perandorit ton, Ilir,
filloi të bëhet greqishtja dhe bë praktikisht gjua greke. Kështu që identifikimi, njësimi në gju, që në kupton dhe kultur, krijoi midis grekërve dhe greqisë një lidhje specifike, themi, me perandorin bizantine, e cila ishte një perandori shumë komshe. Mjafton të shohësh listën e perandorëve të Bizantit, do të shohësh që kishte ndërta kishte edhe Ilir, kishte edhe Maqedonas, kishte edhe po themi nga Paflagonia e largët e Azisë së Vogël, kishte edhe afrikan, domethënë ka qenë një Eduard Lutvak jep një karakteristikë shumë të veçantë të kësaj perandorie, e cila në një farë mënyrë pavarësisht ngjyrimeve që po jep historia greke, Eduard Lutvak në librin e tij Strategjia e Madhe e Bizantit thotë që Bizantët e konsideronin veten pasardhës të romakëve, jo të grekëve. Tani këtë komandat në ushtrinë bizantine jepeshin në latinisht, nuk jepeshin në greqisht. Tani jo se thot Lutvak që ti ke respekt, unë e di sepse është një jo si strategjist, është strategjist, po i kove tona, le të themi, nuk Lutvaku nuk figuron në listën e historianëve, po themi të perandorisë bizantine. Por këtë sigurisht ai thot diçka të vërtetë që ka marrë për karakterin kozmopolit të perandorisë vet. Vetë perandor ne ajo që ne quajmë perandori bizantine nuk quaj perandori bizantine dhe perandori bizantit nuk quaj perandor bizantin. Është një konvencion i historiografisë moderne që e quan të tillë. Vetë bizantinët e mbanin veten pasardhës të Romës. Do me thënë, pati vetëm një shpërngulje të krye qytetin nga Roma e parë, Roma e Perëndimit, në Romën e Lindjes, që u quajtë Konstantinopoli, dhe vetë bizantinët, deri në fund, pra deri në vitin 1453, e quanin Perandoria e Romejve, i autokratoria ton Romajon, e Romejve, vazhdonte ti referoj traditës romake, sepse edhe ideologia politike që e tillë, qëllimi i perandorisë bizantine, që nga krijimi nga shekulli 5 i saj, ishte që të ribashkonte dy Romat, Romën e vjetër dhe Romën e re, dhe të krijonte një perandori unike, siç kishte në kohë. Disa herë gjeneralët e saj, Vasili për shembull, një ndar gjeneralët e saj gati ja harriti ta harriti pa dyshim Vasili, Aleks Komneni, sidomos djalit i Manuel Komneni arriti që të hidhej në shekullin e 12 të hidhej të pushtonte dhe gjysmën e Italisë. Kanë lidhje me Vlorën Komnenët? Komnenët me Vlorën, shikoni, kanë ne në nomenklaturën ton ka shumë emra të fisnikërisë bizantine. Nuk jam vetëm Komnen që ka. Ka dhe emra të tjerë, për shembull më kujtohet Kilice që kemi në zonën e Fierit, nga Fieri janë Kilicet. Skilica ka qenë një nga familjet e mëdha bizantine. Kemi dhe sot piktorin Mirson Kilica. Në mos gabojnë. Po, është nga jo familje është. Do më thëmë, kanë rënjë të lashta, ka Vrana për shëmull, ka qenë një nga familjet më të mëdha të shekullit 11, bizantine, por Vranat ne jemi në këtë kohë në shekullin 11 i gjim dhe në Durrës. Një duk i Durrësit, bizantin i Durrësit, ishte nga familja Vrana. Por është Vrana autokton, shqiptar, apo është Vrana, po themi, i linjës Konstantinopojës, këtë, si thua, nuk të mund të themi në mënyrë të sigurt. Por ka një mpleksje të aristokracisë shqiptare që në shekullin 11 në dalin familjet Muzaka, për shemu. Arianiti, familje Arianiti që në shekullin 11, po ashtu dhe Muzaka, janë general të shkuar të perandorit Aleks i parë Komnen, të cilët ushquajtën, sidomos në frontin shqiptar, kjo është domethënse, ushquajtën në ngjarjet që lidhen me Shqipërinë dhe me Maqedoninë Perëndimore, me Shkupin. Historike jona që na pushtojnë gjithmonë me rasën tonë. Kjo është... kjo... defekte tonë. Pa dyshim. Profesor, cili që e pakti grekve me turqit, sepse ata nuk patën një pushtim traumatik si joni. Neve, për shembull, rezistuam 25 vjetë dhe shpesh herë mendoj që edhe ai lloj represioni që bën turqit ndaj neve, ajo lloj urrëtie që shfaqën ndaj nesh, kishte ndoshta lidhje edhe me atë rezistencë që bën më shumë se çdo kom tjetër i Ballkanit. Rezistenca shqiptare, duhet ta themi edhe e thon dokumentet, ka qenë vërtet një rezistencë e rrept e egër. Gjë që nuk u ndesh në Bullgari, për shkak se
të parët jo, që me cilët ndeshën Turqit nuk patin. Në Serbi, Serbia, mbretëria serbe ra shumë let, po themi, atë nga viti 1458. Dhe po kështu dhe në Greqi, në Greqi ka pas rezistencë, por problemi është që rezistencën e kanë bërë shqiptarët. Këtë na thonë edhe kronistat Osman, po këtë na e thonë dhe dokumentat greke të kohës dhe natyrisht dhe dokumentat veneciane përëndimora. Në Peloponez, që ka qenë vatra e rezistencës, në Peloponez janë bërë lufta në Korinth, në Peloponez, janë bërë, është bërë një qendres, mirë po drejtuesit e qendresës ishin shqiptarët. Të japin dokument. Shqiptarët të cilët kishin, po thua, 100 vjet në atë kohë që ishin vendosur në Peloponez dhe përbënin një pjesë të madhe të popullsisë peloponezit. Edhe në Korinth, thonë juve, ka pasur një Korinthi ka qenë i mbushur me fshatrat e Korinthit, ka qenë Teba, Korinthi, Atika, Livadia, këndej Mënveri nga gjiri i Volosit. Peloponezi pasaj dhe ishujt që rrethojnë Peloponezit, kanë qenë me një prani shumë të madhe shqiptare. Më ka bërë përshtypje, profesor, në Lutraki, ata është edhe një ndër vendet e famshme të Greqisë afër Korinthit. Unë kam qenë në fshatra ku ke mbi emra Kokmadhi, Leshtori, emra tipik shqiptar, mbi emra, më fal, tipik shqiptar. Komthekra ka plot, Beci, Mazi me shumë micë, e plot. Megjithatë i thon vetes sot i thon vetes grek. Pambarësisht se mbajnë këto mbi emra, nuk din si ta shpjegojnë këtë mbi emra. Ata janë padyshim janë pasardhës të këtyre shqiptarëve, të cilët në fund të shekullit të 14 nga 1390 me një, pati një dyndje e cila për të krijuar imazhin e asaj dyndje duhet mendojmë dyndjet e viteve 90 të shekullit të kaluar, pra ka pasur vërtet që ka lënë gjurmë dhe në dokumentacion. Me sa duket, disa rrethana përmbysja e sistemit bizantin, që kishë sunduar 10 vjet në Shqipëri, nga njëra anë, afrimi i rrezikut Osman nga krau tjetër, ndikuan që të kishte një, po themi një prishje ekuilibrash të shoqërisë shqiptare në atë kohë. Dhe ka është kjo dy për këto dy ndjet nga veriu, nga Shqipëria drejt, po themi drejt trevave greke janë shumë të hershme, por janë qenë kohën para historike, mos harojmë. Për shembull, këtë e thotë dhe profesor Krisofrashi në fakultet trajton një problem. Profesor Kriso, dhe shqiptarët e Kosovës kanë bërë dyndje shumë të mëdhaja në zonën e asaj që thon Maqedonia e përmes Maqedonisë poshtme. Ka qenë drejtimi i dyndjeve jo vetëm në trevat tona ballkanike, por po them dhe në Europë. Ka veriu drejt jugut, drejt Mezdeu. Mezdeu ishte vatra, po themi, e qytetrimeve. Aty gjithë qytetrimet e vjetra kanë lindur, po të bëni një si thua, është një refleksion, të gjitha qytetrimet e mëdha kanë lindur rrotull Mezdeut. Fenikasit, grekët, romatët. Po, fenikasit, grekët, egyptianët, Mesopotami, akoma më herët. Edhe qytetrimi judenu. Edhe të tjerat, edhe qytetrimi judaik, fenikasit, pa dhe që ju e that, e të tjera. Kështu që këto dyndje, që në kohën, thash, para historike, për shëmull, një arkeolog shumë i madh anglez, kanë zjerë që qytetrimi Mikenës, që është një nga qytetrimet që i parapriu qytetrimit klasik po themi të Athinës, ka shumë lidhje të ngushta me gjetjet e vendbanive që ky arkeolog ka bërë në zonë e Vajzës, për shembull në zonë e Vlorës. Është i njëjti qytetrim, gjë që nxjerr konkluzionin ai, po edhe me dhëna të tjera, ka pasur një dyndje nga ajo kohë, nga veriu drejt jugut. Dhe kjo ka vazhduar në të gjitha periudhat. Megjithatë, ajo që nuk shpjegojnë asnjëherë historianët është dorët, çfarë ishin ata që ishin në fund të fundit edhe ata që bën qytetrimin Helen që njohim ne sot, po nuk po i hym kësaj mua Makaçevi të mendoj që ishin ilir. Po nuk jam kompetent për këtë, jo, nuk po i hym kësaj. Indro Montanelli te historia e Greqisë pikërisht ai ka qenë vetë një gazetar, po e bërë në bashkëpunim me historian të famshëm. Ka shkruar dhe histori shumë të mirë. Pikërisht këtë që dorët ata që asimiluan qytetrimin Mikenas erdhën nga veriu, erdhën me kuaj, nuk çka nuk njihej nga Mikenasit dhe i dhan
Kjo Micheli dha frymë qytetrimit Helen. Gjithsesi nuk po hyjmë. Nëse dorët e dihet që kanë ardhur nga Veriu, ajo që nga Veriu, këto po nuk janë një popullsi që kanë ardhur nga Veriu, po më shumë jemi në parahistori. Jemi në parahistori. Problemi nuk mund të hyjmë në detaje. Këtë e bëjnë me shumë guxim disa historian, po themi diletante edhe tek neve, që s'kan as formimin minimal si historian që reken të zgjidhin problemat vështira duke filluar nga i pelazgjik, e kupton, po besoj që nuk është, jo, nuk është këtu në tek ju nuk është vendi për të nuk është tema, ishte më tepër një aberracion nacionalisti. Atëherë, cili ishte, e thash edhe një herë, po duam të ta trajtojmë më tepër në periudhën 1400 deri në 1800 kur greqët morën pavarësinë. Shqiptarët dhe kroatët mbushnin radhët e jeniçerëve, çifutët të financës, grekët të diplomacisë dhe të tërxhumanëve, le të themi, të përkthyesve. Shiko. A kishin një rol të madh ata në perandorinë otomane? A kishte një lloj kompromisi të tyre me turqit? Tani ta fillojmë me shqiptarët. Shqiptarët jo nuk mbushnin vetëm korpusin e jeniçerëve, por mos harojmë që mbushnin edhe trupat luftarake të gjithë monarkëve të Europës perëndimore, duke filluar nga perandori i Spanjës, nga mbreti i Austro-Hungarisë, mbreti i Napolit, Republika e Venedikut, mbreti i Francës, mbreti i Polonisë, të gjithë këta trupa të zgjedhur të tyre kishin pikërisht ata që quhen stratiot, janë quajtur që në atë kohë dhe që ishin praktikisht kalorët shqiptar, shumë trima të njohur në fushat e betejës, të cilët bën emër edhe për trimërinë e tyre, edhe për vrasësinë e tyre, le ta themi edhe këtë, sepse ishin luftëtar të pamëshirshëm me armikun dhe kjo bënte që shpeshherë si thua se kundërshtari ta lindte fushën e betejës pa u përleshur me ta. Dhe natyrisht edhe në krahun tjetër shqiptarët të mbushin trupat e, jo vetëm trupat, po do thoshë edhe jerarkinë e lartë ushtarake osmane, po të shosh dhe një librat e historisë, pushtusi Vjenës, pushtusi Kretës, pushtusi i Qipros, do të që janë gjarit e mëdha, luftarake, të gjithë janë shqiptarë, janë general ushtarë. Po le të themi që shumë prej tyre ishin edhe nga ata që figurojnë si shtypës të përgjakshëm të kryengritjeve të popullit tyre, të shqiptarëve, të cilat gjithashtu mbushin kronikën e ngjarjeve që nga shekulli 15 deri në fillim të shekullit 18, Shqipëria ka qenë vendi par excellence i rebelimeve, i kryengritjeve të mëdha, dhe këtu ka qenë dhe një nga lidhjet e mëdha që pati me perëndimin Shqipëria, edhe mbas Skënderbeut, sepse ka qenë shumë interesant si vend, sepse ke një vend ku mund të vijë këmbë, perëndimi mund vinte të këmbë me lehtësi, të krijonte një bazë për të rifituar të gjithë perandorinë osmane pastaj. Tani, çfarë lidhje kishte, pyetja ishte çfarë lidhje kishte Greqia, po themi, me pushtimin osman, me pushtimin osman. A patën një lloj kompromisi, a bën një kompromis ata me Turqin? Sigurisht, kompromisi është domethënë si ngjarje, sepse Mehmeti i dytë kur pushtoi Konstantinopolin, vuri Genadin, e vuri si kryetar të kishës, si patrik të kishës lindore, ortodokse, vuri këtë Genadin të cilin, si që thuet, e gjeti në një trek sklevërish. Pra, ishte sklav dhe e bëri në mënyrë simbolike, e bëri kreun e kishës ortodokse, që drejton të si thuash ortodoksin e perandorisë osmane tashmë, dhe këtu fillon ai kompromisi i madh. Domethënë, pushteti osman i dha fuqi jo vetëm të natyrës fetare, patrikut mbi popullsitë krishtere, qofshin bullgar, shqiptar, grek, serb apo jo malazez, ju dha pushtet që si ishte vetëm fetar, por ishte edhe pushtet civil. Për shembull, ky jo më kot quaj i pari i kishës, patriarku i kishës Konstantinopolis, quaj në epokën osmane, quaj ethnark. Çdo më thënë, ethnark prijës,
populli. Do më thënë, kishte dhe atributet, po themi, të pushtetit. Zgjithë, do më thënë, kishte atribute gjyqësore, për shembull. Kisha në pushtimin Osman, kisha ortodokse, kishte dhe atribute gjyqësore. Kishte dhe atribute, po themi, të natyrës politike. Do më thënë, këta implikoheshin dhe me çështje, po themi, politike, drejtuesit e kishës, vetë Patriku, por po themi dhe krye peshkopët edhe Greqia, në nga pikpamja territoriale, veproi si një njësi e vetme, apo ishte e ndarë veç që ishte... Jo, shikoni, ta largojmë nga koncepti modern i Greqisë. Nuk kishte vetë fjala Greqi, u zhduk gjatë gjithë mesjetës. E dini që fjala grek, Helen, u riduk, u rishfaq, pikërisht në kohën e revolucionit grek, në vitin 1821. Pra, në ato vite, ishte haruar edhe fjala Hellas, Greqi, edhe fjala Helen. Dhe grekët përdorin fjalën Rom. Rom që lidhet me Romakët, jo, Romët, termi jo. Bizantin. Ajo që thash në fillim që perandoria bizantine quhej perandoria e Romejve. Dhe grekët vazhdonin ta quanin vete Romej, si pjestar të perandorisë së Romejve, të Bizantit. Dhe vetëm në shekullin e, në fillim shekullin 19, si rezultat natyrisht edhe infiltrimeve të intelektualve që filluan të vinë nga Europa, apo jo historianë, udhëpërshkrues të ndryshëm, piktorë të mëdhenj që erdhen, këta e solën e rilançuan, e ricikluan termin grek, Helen, dhe Greqi, Hellad, në fillim të këti shekullit. Për ndryshe, Greqia ishte një pies e Rumelis, Rumelia ishte gjithë zotrimi Osman i Balkanit, ku përshie dhe Shqipëria, vetëm se Shqipëria, këtë duhet të themi, kemi dhe në arsye të jemi krenar në njerë, me të drejt, Shqipëria dhe Shqiptarët vazhdimisht, jo vetëm periudhën Osmane, po dhe në periudhën Bizantine, kanë qënë i vetëmi popull që njëshin me emrin e tyre. Shqiptar. Albanite në gjuhën Bizantine, por dhe në gjuhët lati albaneses, apo albanezi në gjuhën italiane, Shqiptarët janë identifikuar gjithmonë si një popull më vete. Grup etnik më vete, madje dhe me Bizantin, Shqiptarët kanë pas një raport të veçantë, një raport i ndërtuar me traktate ndërkombëtare, thonë dokumentat, në bazë të cilit, Shqiptarët i jepnin trupa ushtarake kur kërkonte perandoria Bizantine, ndërko perandoria Bizantine i kishte dhënë status një lloj autonomie, të madhe dhe Shqiptarët nuk quheshin Bizantin, por quheshin aleat si mahoj në dokumenta. Ishin aleat. Aleat do thot që ti je entitet më dhete, por je aleat. Si që jemi tashti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për shumë. Paka shumë, po, në qovë se do tuam të aktualizojmë. Pra, Shqiptarët e kam pas, dërsa grekët, edhe bulgarët, edhe Maqedonasit e sotëm, humbasin në mesjet, nuk i gjën në burimet. Për shembull, unë këtë e krimet me, e sot me më tepër janë krimet nacionalizmit... Jo, absolutisht, nuk është. Emrat e sotëm, grupimet e sot me etnike, më tepër janë krijesa të nacionalizmit, të romanticizmit nacionalizmit. Edhe filmati që ne pam, filmati e tregon shumë bukur se si ka lindur ideja kombëtare nacionalet e grekët. Komplet e importuar. E kanë si importuar nga jashtë vetë grekët nuk e kishin iden që lidhte me Periklion. Zdinin që lidhte me Periklion e antikitetit. Jo. Në vëthën ishte shkëputur komplet lidhje. Madje, unë duhet të flasim pak edhe për librin tuaj, profesor. Arbrit e Jonit, në fakt, është një libër i cili voluminoz, 1500 faqe, por bën fjalë pikërisht për ato dokumente që neve na mungojnë, sepse kur vjen puna për të folur me perëndimorët, neve shqiptarët na mjafton zjarri nacionalist dhe këngët e folklorit, por rrallëherë ju drejtohemi letrave. Ju këtu keni dëshmi të jashtëzakonshme të marrë nga arkiva e Venedikut. Pjesë shumë e vogël është, Dritan, shumë e vogël është.
aty janë 2 muaj punë që un kam bërë në arkivin e Venedikut, punë intensive, kuptohet, po imagjino sikur un ose kolegët e mi të rinim jo 2 muaj, po 2 vjet sa që rinë studiusit e tjerë. Në kohën që un punova aty kishte studiues turq për shembull. Ishin 4 studiues turq, doktor të shkencave, djem të ri, të cilët kishin marr mbar gjithë arkivin e Venedikut. Kishin 2 vjet që punonin të financuar nga shteti i tyre, nga institucionet e tyre. Juve dhe fotografonit të gjithë. Un me forcat e mia, me siç thonim dikur, dhe në një kohë të shkurtër se aq më lejonte mundësia për të qëndruar, nuk qëndrova dot të më vonë. Dhe imagjino, aty ka pafund dokumenta për Shqipërinë, ka pafund. Un kam projektuar një zonë të caktuar gjeografike që është ajo që rëndom quhet Epir, quhej Epir. Ju e quani Arbri e Poshtme. Jo, e quajnë dokumentat e quajnë Arbri e Poshtme. Albania Inferior në latinisht, La Basse Albanie, La Basse Albania, në dokument, edhe se ti di dhe greqisht, i Kato Albania dhe në dokumentat greke, kjo zonë e piri paraqitet shpesher si Shqipëri e Poshtme, dhe unë kam ruajtur sigurisht atë që japin dhe dokumentat. Pra, është zona që në nën pushtimin Osman përfshije në sanxhaqet e Vlorës, të Delvinës dhe pjesërisht të Janinës. Pra, është kjo zonë, po themi që bën pjesë dhe ka bërë pjesë në habitatin e shqiptarve, që është banuar prej shqiptar, dhe një nga, do të thosha, një nga kontributet që jep ky libër, është pikërisht që heqë çdo lloj dyshimi, mbi bazë jo vetëm dokumentave Venedikut, se kam shfrytzuar shumë dhe dokumentat osmane, kam shfrytzuar shumë dhe dokumenta spanjolle, pa lënë me një anë dokumenta greke, kronika vulgare greke, të cilat dhe ato japin materiale shumë. Problemi etnik që po themi, morçar kanë qenë kush e ka banuar Himarën, kush e ka banuar Vermin. Këto dua t'i shtjellojmë pak në pjesën e katërt të emisionit, po un dua ta rekomandoj këtë libër për vetë faktin së pari stili juaj, jo vetëm narrativ kur flisni, por edhe kur shkruani, do t'ju bëj që mos lexoni një libër historie, po të lexoni një tregim shumë të bukur për historinë tonë. Së dyti, është një thirrje për diplomacinë shqiptare, duke qenë se profesor Gjufi është një ndër kuadrot e vjetra të saj, nuk i kushton asgjë që të hapi një konsullat në Venedik, aty të jetë konsul i përgjithshëm profesor Gjufi, i cili do bëj shumë mirë edhe punën e studiusit, edhe punën e konsullit të përgjithshëm të saja. Po në këtë mënyrë nuk është një favor për ju, profesor, është një favor për historinë tonë, sepse neve nuk kemi... Ja, shumë për ne ju nuk pyesni, që duha t'i e mun konsul, nuk e, po, apo jo. Të qonë me detyrim shtetit, sepse neve nuk kemi, ne kemi një problem të madhë, profesor, ne nuk kemi studius të latinisht e sot, që të mbërë. Ideja është dhe bota vepron në mënyrë të tilë, që qonë njerës të studiojnë, në 10, 20, 30 student të studiojnë latinishten, greqishten e vjetër, osmanishten e vjetër, sepse kombet sot duan të zbulojnë në rënjët e tyre. Neve nuk po e bëjmë këtë. Atëherë të paktën të shfrytëzojmë ato resurse që na kanë kemi trashëguar dhe kjo, pavarësisht se u bëra me të pabesë në emision, kjo është një thirrje e imja që më del nga fundi shpirtit. Kthehemi pas pak. Rikthehemi për pjesën e fundit, e cila do të jetë edhe më interesantja. Profesor Gjufi, kemi një element të madh shqiptar në Peloponez. Është e pa diskutueshme përkatësia etnike e asaj që grekrit i thonë Vorio Epir, por faktikisht unë do të mendoja që le të fillojmë ta quajmë Arbri e Jugut dhe prefekturën e Gjirokastrës ta quajmë prefekturë Arbrisë Jugut. Këta projekcione moderne, që i këtë dalin nga... Po, dalin, nuk do ishte keqe edhe neve ta shfrytëzonim historinë tonë, sepse në një farë mënyre legjitimojmë edhe veten për shekullin ku po ecim. A ka grek Himara, se Vangel Dulja po këmë gullë në nërë tjash dhe konë në bashkë në Bolanon që ka grek në Himara? Shikon... A është grek e Himara?
nuk është dashur botimi i këtij libri për të thënë me siguri fjalën se çfarë është Himara, çfarë përfaqëson në planin etnik, çfarë përfaqësojnë zonat më në jug, Delvin apo në Çamëri. Shkenca është shprehur prej kohësh. Sigurisht unë sjell një mbështetje të fortë në kuptimin që kam sjell dokumentat pa shfrytzuarat, pa njohurat, të cilat në mënyrë lapidare, do të thosha, e konfirmojnë një gjë të tillë. Aty ka dokumenta pa fund për fshatrat të cilat definohen si fshatra shqiptare, janë fshatrat e Bregut, për cilat të Himarës, si që quhet ndryshe, por ka dhe emra familjesh. Bile kam fri, ka dhe ndonjë pinjoll të hershëm të ndonjërit që sot unë jam grekë, ka mundësi edhe ka dhe të tilla. Edhe Hitleri thonë që ishte qifu. Para arse i hershëm e thot me shumë madje e thot me shumë bindje dhe me shumë krenari që unë jam shqiptar, kështu prezantohet në një letër një shqiptar i shquar nga Dërmiu që quhej Gjon Bixhili dhe Bixhilët janë një familje e parë edhe sot në Dërmi. Dhe dua të them që Foto Bixhili, që është një studiues i historisë Dërmiut, i shkëlqyer, po dhe të kreti i Marës, është nga ata banor të Dërmiut që e thot pa ju dridhur goja, ne jemi shqiptar. Ashtu si që thoshte para 500 vjetësh, e thoshte një paraardhës, dokumentin e cilit unë e kam gjetur dhe e kam botuar. Në një letër që i shkuronte qeveritarit venecian të Korfuzit. Pra, dokumentat janë pa fund, jo vetëm për identitetin, çfarë ishte ky Himariot, ai Himariot, ky fshat, ai fshat, por dhe çfarë gjuhë flasin. Dokumentat flasin që këta flasin gjuhën shqipe dhe kur venecianët se përdorin greqishtën në dokumentet. Edhe kur dokumentet në greqisht e përdorej sepse njeriu i vetëm i mësuar që mund të shkruante në atë kohë ishte prifti i fshatit. Prifti i fshatit ortodoks, kuptohet, ndonjëherë edhe grek. Mund të ishte edhe i ardhur nga Greqia, po dhe kurse ishte grek, ishte shqiptar, e vetmja gjuhë që mund të përdorte për të shkruar ishte greqisht. Ajo, atë shkollë, domethënë një shkollë greqishte gjithë gabime, minimale që kishte, po greqi, un kam botuar dhe letra që janë kuptohet që nuk është dora një greku, sepse emrat shqip i jep në formën shqipe, nuk i jep në formën greke, kështu që është qartazi, që është një prift shqiptar i cili shkuran, kur i shkuran mbreti të Napolit, sigurisht do i shkuran të prifti në gjuhën. Por, ka i Mariot në këtë kohë që din edhe italishten. Dhe që, si Gjon Bixhili që thash, unë i shkuran të në italisht direkt të qeveritarit të Korfuzit. Me një italisht e goxha të mirë, shumë të qëruar, sepse këshin lidhje të vazhdushme me Bregun për balë, me Italin. Janina, profesor, është deri në vitin 90 në psikozën ton komtare ishte një qytet grek. Legenda kishim dëgjuar që Ali Pasha, por më tepër e shikonim si një pushtus të Janinës, se sa si një qytet shqiptar. Jo, nuk është Ali Pasha i vetëmi qeveritar i Janinës që ishte shqiptar. Vazhdimisht Janina, ka periuda nga viti 1431 që u pushtua nga Turqit Osman, Janina ka pasur pashalar, sanxhakbeler, të cilët ishin shqiptar. Kishte prezent popullsi shqiptare aty? Aty kishte prezent popullsi shqiptare, cila derdhe në dokumenta, edhe qyteti kishte. Po them që para ardhur Osmanët në shekullin e 14-15, në një kronik greke, që është në greqisht, kronik greke, shkruar nga një prift grek, i Janinës, flitet pikërisht për, dhe ishin shqiptarët ata, ishin zanatçi, ishin këpucarët, ishin leshpunuesit, do të thënë, ishin një kategori goxha e afirmuar e shoqërisë. Por Janina, duhet ta themi, ka qenë një qytet kozmopolit që në atë kohë. Ka pasur natyrisht grek, ka pasur vle, të cilët vinin nga Pindi i afërt, nga Mecova, ka pasur një ngulim hebraik shumë të fuqishëm.
i cili u forcua sidomos me nga fundi i shekullit të 15, kur erdhen nga Spanja, nga Portugalia, por dhe nga Italia e Jugut, u dëbuan bashkësit hebraike, shumë prej tyre u vendosën shumë në Vlorë, për shumë këtë pak... Komunitetet i hebrej Vlorë, po, që një erzakon. Që një erzakon, shumë, zinte gjysmën e popullsis në i periud të caktuar. Gjus me popullësisë Vlorës, fuhet që edhe në Fterë, diku në Fterë, në Çora, i ka pasur një komunitet. Është thënë edhe kjo, po ajo që kemi sigurt është kjo që themu. Do të thënë që del me dokumenta, qoftë spanjolle, qoftë veneciane, qoftë osmane, që profesor, deri ku vazhdon... Kshu ka pasur, më falë, me që nisë me Janinë, dhe Janinë u vendos një komunitet hebraik shumë i fuqishëm, i cili është prezent edhe sot pavarësisht me ato që punoi që psoi gjatë luftës së dytë botërore. Në bazë të studimeve të tua, kontinuiteti jon territorial, domethënë që fillon le të themi Shqipëri e poshtme, nga Vlora dhe zbret Delvin, Janin, deri ku vazhdon? Deri ku vazhdojnë shqiptarët që janë element mbizotrues i popullit? Një minut, problemi është që nuk mund të vësh një kufi të prerë. Sepse edhe në atë kohë njerëzit nuk kanë qenë kaq të prerë sa që jemi ne sot për problemet etnike. Atëherë shqiptarët, grekët, vlehët, hebrejt kanë jetuar në suazën e perandorive shumë komshe. Fillimisht romake, pasaj bizantine, pasaj osmane. Dhe nuk kishte, si në shekullin në kone lindjes shteteve nacionale, nuk ishte atë kuptim prania shqiptare, po themi në Akarnani, në një zonë në jug të Epirit. Por, ka pasur shqiptarë, dalin deri, jo në Preves, po dalin deri në Naupakt, në gjirin e Naupaktit, apo të Korintit, si që quhet sot, ose gjiri Lepantos, ka tre emra. Në Naupakt, ne kemi një popullsi shqiptare, madje kur erdhen turqit që pushtuan në vitin 1408 Lepanton e mbronte një garnizon komplet shqiptar me komandant dhe me ushtar shqiptar, është dëshmuar bile janë dhe emrat e antarëve, prestarëve të garnizonit. Por dhe një kronik e shkruar në greqisht e fillimit shekullit 15, kronika e Tokove që është gjetur në Vatikan, ne ka botuar një profesor imi shumë i nderuar, që ishte dhe me origjinë arbëreshe, bizantinist shumë i njohur, Giuseppe Sciro, nga familia Sciro e njohur, ka botuar këtë kronik e cila tregon që shqiptarët në fund shekullit 14, fillim të shekullit 15, shtriheshin dhe në Etoli dhe në Karnani, deri si shtasht në gjirin e Korintin kishte një vazhdimësi, Gjimbua Shpata që e përmëndët, princi madh i Shqipërisë poshtme, i kishte zotrimet e ti deri në Naupakt, deri në Lepanto. Ishte zotrim i Gjimbua Shpatës. Dhe këshu gjejmë, por dhe defteret Osman të shekullit 15, sidomos ata të shekullit 16, na tregojnë bashkësi shqiptare për te i pothemja të saj që është habitati shqiptar i njohur joni. Ne kemi shqiptar në Thesali, me shumë mic, kene Laris, kene Fanar, janë... Në ishën grek të joni. Grek po ju themi, sepse ato dikur të paktën nuk kanë qenë kaq të pasur grek, po sot janë, a ka një prezent, a ka pasur një prezent arbreshe? Mua në periudën shekulli i 15, duke filluar nga Korfuzi deri afër... i 17, në zonën nga Vlora deri në Prevez, ndërsa më dalin vazhdimisht bashkësi shqiptare, fshatra shqiptare, individ shqiptar, element shqiptar, për bashkësi greke nuk kam asnjë të dhënë. Dalin individ, po, dalin tregtar grek, të cilët tregtonin, shkonin në Sajadh, shkonin në park, qonin në Madhran Korfuz, merin nga Korfuzi dhe i qonin në drejtim Tjaninës ose Gjetk, por në këtë zonë, që përfshihet thash midis Vlorës edhe Prevezës, nuk ka të dhëna për bashkësi greke, të quajtura të tilla, bashkësitë siç quhen bashkësitë shqiptare, siç quhen edhe bashkësitë vlehe. Për shembull, bashkësitë vlehe ne na dalin në zonën e Delvinës, na dalin që në fillim të shekullit të 16. Ka vle, ka
disa fshatra që janë me vle. Kurse grek realisht nuk dalin. Dalin, thash, individ, që kryesisht janë tregtar. Le të vinë te momenti formimit të shtetit grek. Siç ishte edhe në dokumentar, në kemi një lloj imponimi të Europës për t'i bërë këta barinë me zor pasardhës të Perikliut. Megjithatë që nuk ishin pasardhës të Perikliut, e tregoi vrasja e Kapodistria, Sicili ishte njëri i kuruar i Venedikut, i rritur në Venedik, në oborin e Katerinës, në Mosgaboj. Thonde që është Gjirokastrit, Shtëpinë Gjirokastrit e pazari vjetër e ka akoma. Kështu që ka qenë një, le të themi, njëri shumë i elaboruar, bëhet fjalë që ka qenë nga njerëzit e Gjirokastrës që zhvendoseshin në Korfush për efekte tregtie. Për shkakun të pazari vjetër në Gjirokastër, unë kam parë shtëpi të tipit andaluzian që në hyrje, dhe kur kam pyetur, më kanë thënë që është shtëpi e një tregtari të vjetër, i cili dikur tregtonte nga Spanja, sepse ishin sigur ndërlidhëse midis Spanjës, Perëndimit dhe Lindjes. Por duke u kthyer te momenti pambarësisë i Greqisë ku merr shkasë dhe edhe dokumentari, neve shohim që pas grekrit ishin barinë të zakonshëm të Ballkanit, kleftisit të zakonshëm, nuk kishin pasardhësit e Perikliut. Fakti që vran një diplomat, një njerëz që mendoi që ta bënte Greqinë një shtet modern, pikërisht për inate klanore, sepse ishte inati një klani që ky kishte dashur të çarmatoste, të paktën kështu e përshkruan Richard Clough në historinë e tij të shkurtër. Është nga historitë më të mira të Greqisë. Është më i miri. Richard Clough. I cili megjithëse shkruan të vërtetën e Greqisë, grekëve prap e kanë dekoruar, por prap nuk i mbushet mendja që historia është ajo që shkruan Clough, jo mitet e tyre. Kjo Greqi futi një gjuhë të pastër, katharusën, që Greqia për shembull është një vend që s'ka dialekte, nuk i njeh fare dialektet. Pra imponoi me zor një lloj kulture, një lloj miti, një lloj paragjykimi që kishin europianët që duhet ishte kjo zonë e Ballkanit. A ishin shqiptarët masakruarit të mëdhenjtë të kësaj miti ideologjik etnik që po linte. Tani Greqia moderne u ngrit mbi mitin e Athinës vjetër, Greqisë lashtë, siç e thatë ju me të drejtë. Me një fjalë që Greqia është adheu i Perikliut, është adheu i filozofëve që i ka dhënë kulturën qytetërimit evropian, është themeli i qytetërimit evropian. Dhe kjo shkonte shumë për shtat në fillim të shekullit 19, kur dhe Europa ishte dehur akoma nga ato erërat e iluminizmit, të romantizmit. Atëherës ngeli njëri, po themi, i mësuar i Europës që mos vinte në Greqi, do më thënë, mësonin greqishten, greqishten e vjetër të Perikliut në Europë, dhe vinin për ta ushtruar, apo jo, dhe për të gjetur atë Greqinë e ëndrave të tyre. Dhe gje e parë që vinin, zbrisnin në Pirea, apo jo, se nuk ishte avion, vinin me anije, dhe që nga i pari që mbante valizhet, ai nuk ishte grek, po ishte një arvanitas i Pireut. Fillonte zhgënjimi që aty, dhe në qovë se do shifni të gjithë udhëtarët, mor me Byronin, po them me Chateaubriandin, me Hobhousin, me plot të tjerë, me Likun që kanë ardhur në Greqi, të gjithë dashur pa dashur reken të flasin për grekët dhe flasin për shqiptarët, sepse gjen shqiptarët. Dhe albanologia si shkencë, a dini që ka lindur në Greqi? Ka lindur me arvanitas, si tjot me ne, shqiptarët e, po themi, të Shqipërisë, më në veri, por interesimi për Shqipën ka nisur pikërisht nga arvanitasit e Greqisë. Aty Reinholdi, aty Gustav Mayer, një gjuhëtar gjerman kolos, do më thënë, i albanologjisë. Arvanitasit e pranonin që ishin shqiptarë. Falmeyer, ata e quanin padyshim, shumë prej tyre nuk dinin greqisht, deri në krijimin e shtetit grek, në familjet arvanitase nuk flitej greqisht. Sërse dëgjova Pangallos, Theodoros Pangallos, ish ministër i Greqisë, i pasokut, i cili tha, mos na ngatroni, tha, ne nuk jemi shqiptarë, tha, ne jemi arvanitas. Kjo është, kjo natyrisht atë do e thot një njeri, edhe këtë do ta shpjegoj se çfarë ndodhi mas krijimit të shtetit grek,
Por, këta ustarët e huaj që thashun që erdhen nga fillimi i shekullit 19 dhe që ndeshin në këtë element shqiptar gjithandej. Thash, Chateaubriandi erdhi u sëmur në një këndej nga Eleftion, këndej nga në lindje të Athinës, në një kasolle e kuroi një plak shqiptare. Edhe a i e thot në kujtimet e ti, në librin e ti nga Parisi në Jeruzalem, a i e tregon pikërish këtë me shumë simpati se si ajo plaka me një dedicion, me një përkushtim e shëroj nga ethet se usë mur. Po këshu të gjithë emrat e mëdhenjt, thasht të letërsis, të pikturës, të poezis, evropianet cilët erdhen për të pagëzuar në një farë mënyre në Greqinë e Perikliu dhe si thua, shëndeshen elementin... Po këtë loj e gërësie pasaj për unifikimin, mos neve duhet t'ja kemi, le të themi, hak për të marë mbretit Oto të Greqisë, si cili, një farë mënyre, imponoj një ëndër të vetën, një mit i cili nuk ekzistonte në teren. Mbreti e Oto sigurisht kishte formimin e ti, ishte si të gjithë njerëzit e mësuar të Europës, që thash, cili i ra rasit të jetë mbret i një mbretërie të porsakrijuar, të re, me një histori të lavdishme dhe që natyrisht ai e ktheu në Athinë edhe vetë mynihun e kohës tij, apo jo. Jo më mos kthente, mos përpiqej që në Athinë të rikthente. Problemi është që ju e dini që vetë grua e mbretit Toto fliste shqip? Jo. Këtë e thot ky gjuhëtar i madh që u thash Gustav Mahler, gjerman, i cili në një korrespondencë me një arvanitas Nerucos, që ishte doktor, që studiuar në Gjermani, por që ishte i apasionuar mazgjus, shqipe, dhe Mahler i shkëmbente vazhdimisht kishte korrespondencë e pyeste për fjalë të ndryshme, për konstrukte ndërtimi të gjuhës të arvanitasve të Greqisë, të Athinës, posaçërisht, se ishte nga Salamina, ose Kulluri, si i thoni shqiptarët, i thoni Kulluri, se la Salamina, se andruan emrin. Dhe ky i tregon, një nga këto episodet është ky që po themun, që e tregon Nerucos, ja tregon Mahlerit në një letër që është botuar në një revistë shkencore gjermane. Dhe i thot, këtë vit, mbretëresha thot, bëri një pritje me gazetarët, dhe me njerëzit e shkuar të Athinës, mbretëresha. Dhe takoi thotë Konstantin Zhapën. Konstantin Zhapa ishte Zhapa jon nga Labova, i cili një pamirës i madh, në Labov. I cili ka ndërtuar, ju e dini, në Athinë, në Zapio, parlamentit e famshme, ajo që shohim është trashëgimi e tij. Ajo klasike, po themi e stilit klasik, e ndërtuar sipas skemave që donte mbreti. Dhe thotë doli mbretëresha e veshur me kostum shqiptar. Pra në pritjen që dha në pallatin mbretëror, mbretëresha doli me kostum shqiptar. Jo vetëm kaq, por kur takoi Konstantin Zhapën, filloi të flasë në gjuhën shqipe me Konstantin Zhapën. Dhe gazetarët grek tha që u dyndën rreth saj, e kupton, kafshuan buzën nga marazi. Nuk ju pëlqeu që mbretëresha e tyre dilte veshur me kostum shqiptar dhe fliste shqip me Konstantin Zhapën. E vërteta është që pavarësisht se elementi arvanitas ka qenë një pjesë e rëndësishme e shtetformimit grek, grekët nuk patën asnjë lloj dashamirësie ndaj këtij elementi. Absolutisht nuk patën, sepse edhe dokumentari që juve dhatë dhe që e pam, e thot pikërisht këtë gjë që Greqia vinte nga një e kaluar shumë përhapur, apo jo, komsi të ndryshme, kultura të ndryshme, përvoja të ndryshme, dhe vuri në bazë të ndërtimit të shtetit, pikërisht unifikimin, homogenizimin në radhë parë etnik, dhe praktikisht, sot e kësaj dite, kushtetuta greke, ju e dini, nuk njeh minoritete. Jemi në shekullin e 21, nuk i njeh. Ka një lloj tolerancë, sepse unë personalisht nuk arrita ta ndaj politikën e homogenizimit nga politika e arianizimit që ndoqi Hitleri. Për fat grekrit nuk kanë bërë kampe të shfarosjes në masë, kanë bërë vetëm mishujt, e, ku degdisnin pakicat. Por një pyetje të fundit, profesor, me gjithë se me juve koha është gjithmonë e pamjaftueshme,
për të folur për historinë, sidomos për këtë pjesë të historisë që neve nuk e njohim. Hymni grek është një poem për 150 fjalësh, ku ka vargje shumë luftarake, i këndojnë greqisë, por ka edhe vargje të cilat kërkojnë prerin e duarve dhe të kokave të atyre që nuk i thonë grek. Madje, ai skandali diplomatik që u bë për një trup ushtarës që thoshte me zorët e shqiptarve do bëjmë lise, është vetëm pjesë e hymnit grek. Për çuditë e publikut, kjo është pjesë e hymnit grek. A ka një shpresë që këta dy popuj, ku jo sepse jemi shqiptar, po kemi një lloj kozmopolitizmi, një lloj hapje ndaj kulturave të ndryshme. Dhe këti populli i cili tashti ka filluar po zbulon të vërtetat e tia, ose më sakt po i thot, sepse i ka ditur, a ka shpres për një miqësi të arshme, për një marrëdhënie normale midis dy vendeve? Unë gjykoj që trendi aty është, nuk mund të mbahet më. Vetë Greqia, ju e dini shumë mirë, madje që është detyruar të rishikoj disa qëndrime të veta. Kujtoj vetëm çështjen e paraqitjes së besimit fetar në dokumentat e identifikimit që ishte hapi fundit që mori para 10 vjetësh ishte, apo jo, do të them aty duhet të deklaroje besimin fetar, gjë që në ishte në kundërshtim me, po themi, me standardet europiane dhe u hoq sigurisht pati revolta të klerit, sidomos ortodoks, të rrethëve më fanatike pranë kishës ortodokse, por u hoq. Dhe unë jam i bindur që të tilla gjëra do ndodhin. Unë shoh një ndryshim për shembull në historiografinë greke. Ka qenë shumë e vështirë në, po themi, në historiografinë e duke filluar nga fillimi i shekullit të 20 deri në fund të shekullit të 20, që të gjeje disa të vërteta të cilat edhe historianët më të vjetër grek, Paparigopulus, i thoshte për shembull në shekullin e 19. Çfarë themon për shembull që Suliotët ishin shqiptar, ai nuk e mohon dot. E thot në vitin 1880. Në vitin 1980 nuk thuaj dot një gjë të tillë, nuk thuaj. Po tash kanë filluar të thonë. Tani natyrisht edhe filmati që ju më shfaqet, edhe bëhet shumë mirë që shfaqet, sigurisht tregon që këtu ka një trend pozitiv dhe jo vetëm në raport me ne shqiptarët, por me komet të tjera. Me të cilët sigurisht ne kemi histori të përbashkët dhe profesor Xhufi. Unë ju falenderoj shumë për ardhjen tuaj në studio. Ju falenderoj për librat që keni bërë për sa i përket historisë shqiptare të mesjetës. Dhe edhe unë ashtu si juve mendoj që derisa 4000 vjet nuk patëm ku ta çonim njëri tjetrin, ne dhe grekrit këtu jemi mbërthyer, jemi të detyruar ta shtymë dhe 4000 vjet të tjera me njëri tjetrin. Unë besoj që jo do ta shtymë, nuk është fjala e dur, do t'ja kalojmë më mirë në ditët e ardhshme. Faleminderit që erdhët. Edhe unë faleminderit për ftesë. Ju faleminderit që na ndoqët. Natën e mirë dhe gëzuar vitin e ri.